në mënyrë tekstuale, profeti Muhammed a.s. siç ka saktësuar Albani, ka thënë, kush ka mundësi për jush që ta ketë një vepër të mirë të fshehtë, le ta bëj. Pra, mundohuni të gjithë që të keni diçka që nuk e din as të tjerët. Pra, që nuk e din madje as familjarët tuaj. Është përmendur vllajër shumë interesante tek brezat e parë që manifestimi i këtij adhurimi ka qenë në nivele parallore, do thosha kësaj. Për shembull, përmendet tek nipi i Aliut radiallahu anhu, Ali bin Huseini, i cili përgjatë gjithë jetës së tij ka ndihmuar të varfrit dhe ka pasur si zakon që t'ju shpërndajë ushqim gjatë natës. Dhe pastaj ka vdekur. Saktimit madhe të Zot ka vdekur dhe kur kanë filluar të pastrojnë kufomën e tij xhenazën, kanë vënë re në krah shenjat e bartjes së ushqimit. Pra nuk ka qenë për atyre që ka pas elhamdullah mundësi që të angazhojnë ndonjë shërbëtor ose punëtor ose jo, ka dashur që këtë vepër për hir të Zotit ta bëj vetë. Mos ta di askush. E ka ngarkuar ushqimin, pa e parë askush dhe është marrë vesh vetëm atëherë kur ka vdekur.